Okej, okay, në fakt do ndrojmë temë, sepse të gjithëve këtu në redaksinë e Euronews, na tërhoqe vëmendje një detaj tek plagosja e efektivit policisë. Plagosja nga efektivi policisë i një personi tjetër pak ditë më parë në Tiranë. Ndërhyrja e shpejtë, ndihma e shpejtë që u dha ishte nga shtetas të huaj, turist që ndodheshin në Shqipëri. Dhe me njëherë ata ju gjendën personin plagosur, edhe pse kishte marrë 5 plumba, arriti të mbjetonte falë edhe ndihmës së shpejtë dhënë nga të huajt. Po si funksionon ndihma e shpejtë? Si mësohet ndihma e shpejtë jashtë dhe si mësohet në Shqipëri? Në fakt kërkuam një përfaqësues nga Kryqi Kuq, por për shkak përgjigja zyrtare që na u tha ai ishte jemi në pushime. Kështu që jam detyruar të kem vetëm doktoresh Aurora Dollenberg, pa pasur një përfaqësues nga Kryqi Kuq. Doktoresh, kënaqësi të kem në këtë bisedë. Përshëndetje zotë Timi, faleminderit juve për ftesën. Atë do të thuash, besoj e dëgjova dhe hyrjen që bëra, ndoshta për fajin ton, për fajin të institucioneve, nuk e di të kujt, është ideja, po është realitet që shumë shqiptarë nuk dinë të japin ndihmën e shpejtë. Kur ndodh një aksident, kur ndodh një plagosje, nuk janë të aftë, ose nuk kemi të aftë të japin ndihmën e shpejtë, nuk e kemi mësuar gjitha gjërat siç duhet. Si funksionon jashtë, sepse e thash ishte një plagosje pak ditë më parë dhe ishin të huaj ata që i dhanë ndihmën duke shtypur tek plaga për mos dalë gjaku, duke përdorë gjethe, mjete alternative për të shpëtuar jetën. Pra si funksionon? Si mësohet kjo gjë? Jashtë mënyrë që të paktën edhe këtu të ndryshojmë diçka nëse është e mundur. Është realitet faktikisht që pjesa më e madhe e shqiptarëve edhe ku janë në diaspor e kanë problem të ndodhe edhe kur janë aty. Ose të japin vetë. Okej. Po, sepse është një kulturë të cilën e sjellim me vete dhe kur krahasohemi me qytetarët e Evropës ndihemi pak po quajmë të paditur në këtë fushë, pikërisht për faktin që në shkollat e vendeve evropiane që në shkollën fillore fillohen që të jepen bazat e para të kërkimit të ndihmës në radhë të parë në kushtet e të qendrit fëmijë, por në anën tjetër dhe të dhënit ndihmë, që do të thotë ndihma e shpejtë jepet në mënyrë profesionale, sidomos në ato pjesën shkollën 8 vjeçare që quhet, nuk e di ka ndryshuar sistemi shkollor pak në Shqipëri, pra fillojnë që në 8 vjeçare. Në gjimnaz je detyruar të japësh një kurs, pra që ta kalosh edhe kursin dhe testin që je në gjendje që të shpëtosh jetën e personave të tjerë. Pra, doktoresh, kjo bëhet në shkollë, pra nuk është. Patjetër pastaj. Kjo bëhet në shkollë. Është test që bëhet, si lënd mësimore, nuk është si testi që bëhet për marr patentën, që bëhet në Shqipëri te Kryqi Kuq, pra që ti duhet marrësh atë lejen. Ai është vetëm finalizimi, pra atenta është patenta është ajo që është detyrimi maksimal, pra që në Gjermani në qoftë se nuk e kalon testin e dhënies së ndihmës së shpejtë, nuk e merr dot patentën, por siç e pam në të gjitha fazat e edukimit shkollor, ndihma e shpejtë është pjesë e kurrikulumave mësimore. E kuptoj, doktoresh, sa rëndësi ka për ta kuptuar edhe një herë, të gjithë e dim, për një mjek, sa rëndësi ka ndihma e shpejtë që jepet një personi plagosur me armë të aksidentuar, që jepet në vendin ku ka ndodhur aksidenti, momentin post ngjarje, post aksident, sa me sa rëndësi është për ju, kur vjen pasaj në urgjensë? Të ndim, si mjek e urgjense mund të them që minutat në kushtet e një aksidenti rrugor, të një plagosje në rrugë, pra të një personi i cili nuk jepet ndihmë në minutat e para, kemi mundësinë e humbjes së jetës e cila rritet proporcionalisht me çdo minutë që kalon pa u dhënë kjo ndihmë. Që do të thotë që ndërgjigja qytetare që treguan bazat e turistët që e huaj në Shqipëri është diçka standarde mund ta quaj në vendet evropiane për faktin e thjeshtë që dhe detyruar me ligj. Pra në ana juridike jemi të ndëshkueshëm në qoftë se e bëzhgojmë një urgjencë dhe nuk japim ndihmën drejt përgjegjësive ligjore. Mban përgjegjësi ligjore nëse nuk kemi ndihmën e parë. Po, quhet është një nenit sa